Bangladesh jam. Mirë, më vjen mirë që sepse nuk dua të kem asnjë konotacion negativ. Asnjë konotacion negativ, domethënë për qytetarët e nderuar të Bangladeshit, por mendoj që qytetarët e nderuar të Bangladeshit nuk kanë asnjë gen, asnjë histori, asnjë sjellje në gjithë ngjashme me shqiptarët. E pranoj edhe sensin e humorit sepse është mirë që fushat ti ket këto element dhe duket një fushatë e qetë apo jo zoti Mediu. Shpresoni që do jetë tillë deri në fund. Jo, ne pavarësisht ndonjë fërkimi, ndonjë gatsmimi, ndonjë batutë në distancë. Fushata nuk është e qetë, grupet kriminale. Në teren, grupet kriminale, të cilat kanë ardhur nga të gjitha anët e botës, të trafikut drogës e tjerë, të lidhura me segmentet qeveritare, të lidhura drejt për drejt me qeverisjen, janë tashmë shumë aktive në shitblerjen e votës e intimidimin e votuesve. E keni fakte për këtë apo është thjesht një fakt si thua? Do një fakt më të madh se ajo Elbasanit? Çfarë ndodhi në Elbasan? Aty nuk vërtetohet shitblerja. Thjesht pati një sherr po aty vërtetohet që grupe të krimit organizuar sulmojnë, godasin qytetarët e Elbasanit. Kjo është e thjesht. Njerëz që ishin pranë kryeministit me kryeministin njihen për lidhjet politike me kryeministin. Duke dëgjuar këtë, unë me cinizëm mund të them zoti Mediu që ju me këtë retorik bëni gati nesër për të mos pranuar rezultatin e zgjedhjeve, ose do ta keni si argument për të mos pranuar rezultatin e zgjedhjeve. Unë kam për të bërë thirrje çdo qytetari që nuk mund ta ul kokën përballë asnjë kriminali dhe përballë asnjë qeveritari të korruptuar. Është detyra jonë si qytetar që ta mbajmë kokën lartë në emër të interesave të fëmijëve tanë, të familjeve tona, të Shqipërisë.